Vazhdoj me parin. Sabri Fizullahu. Vazhdoj me dytin. E pash, ky që shpova. Gena. Ciao, Gena. Meda. Vazhdoj me të katërtin. Mama Ferrazi. Vazhdoj me të pestin. Shumë e të gulli. Normal. Vazhdoj me të gjashtin. Si në nëgja? A ka bo? Që të në kejtë stu... Në alë poshë shofët. Jo, me... Bërë një, ta më pësikurën përën. Apo me ditu në vlogë kështë është. He? Jo, si e kare... Jo, jo, kare... Jo, kare... Pa shë apërë, si që një, a të din... Jo, kare, a të më këtë zekë... Ajde. Ja, ja, bërë një, bërë një, bërë një. Bërë një, bërë një. Ja, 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 Veç pantomim. Aaa, kalasi. Zdo të shamo këtë pikami. Ja, këta s'di që shumë taj e të. Najnë, pasha, bavën, këta s'di. Ja s'di, shonë së të ka këta. Pasha, bavën, shonë së të ka. O njerësi të allo të të bërë për këtë të këtë. A më në ndimu këmëtare, apo që? Këmëtare, femërës. Për asë këmëtare, asë kërqyqeqë. Më e mira kërqyqeqë. Qëka që kjo që kjo? Se di ju, kjo ka me da të regojnë. Kjo ka me da të regojnë. Me e da të regojnë. Me pantomim. Ja, ja, s'ka shonë të tomi. O, ishala, ishala se gjenë dhëtë, se mos të kikën Dubajt pakën, se argjime janë. Aj, me det, na na qove. Ej, kjo shanci i fundit, ta dishmi, qovë se se fiton. Edhe një jamën. Bëjt i sekund, ja e t'lutem, bëjt i sekund. Me e da ka për ka të dëmën t'lutem. T'lutem. Me ardhë këtu, në dalim është kja. Me ardhë këtu, në dalim. Ka kënu me neve? Ka një kësafirë të thotë krejtë, kur ka kënu. Ka një kësafirë kur ka kënu? Jo, jo. Në ka rejti kush? Me skala ju. Që dhe përmenisht të Elisa, ka alo krysht ashtë i alo. Atëherë pra, Vjolta nuk fiton për me shku në Dubaj, mjen kërë. E, po, e kini botë fështirë veqëm? Nuk është të fështirë. Masa, bo, unë s'kam qështë të spjegoj këto. A do me i tërgu ma, ojo? A kjo, jetë. A kështë mujti me i tërgu, që që kështë e mi të uti? Ha, ojo me kënu edhe unë në të nëjë kështë gjithë. Pazo, petje, pazo. Ftyrën që që bënë. Aaaa, të ka me të kënu me, që ka me të kënu me, që e kapi direkt. Hajtë me të kënu me. O, Donald Trumpi, o!